Sa'd ibn Ebi Waqas, njani prej muslimanëve të parë ka thonë kanë kalu shtatë net e une jum kanë një e treta e islamit. Domethonë ky edhe dy muslimanë tjerë jon kanë krejt muslimanë. Kjo është me të vërtetë privilegj. Mirëpo na këta vetëm mujna me dashtë këtë person tillë, ama nuk mujna me kanë na tillë. Çka mujna me kanë na musliman? Na mujna me kanë i vetmi kanjëherë me një tokë i cili e përmen Allahun azze ve xhel. Sidomos ju që jeni në Evropë. Je me një firmë që ndoshta moti s'u përmen emri Allahut azze ve xhel në punën tane përmen Allahun azze ve xhel në udhëtimin tan je ndoshta me një rrugë që moti nuk u përmen emri Allahut azze ve xhel në atë tokë kështu që përmene emrin e Allahut azze ve xhel madhro Allahun azze ve xhel je ndoshta i vetmi që e ke përmen Allahun azze ve xhel në atë tokë wallahu alem që sa ndoshta je i vetmi në punën tane që e përmen Allahun azze ve xhel ndoshta je i vetmi në venin ku banon i cili e madhron Allahun azze ve xhel kështu që shfrytëzoj këto o musliman këto janë mirësi me kanë i vetmi në atë natë në atë ven i cili e përmen Allahun azze ve xhel Por ata është kanë krenar kjo muslimani i parë që kanë kalu 7 net e unë jum kanë një e treta e islamit. Ndoshta te ti kalojnë vite e ti i vetmi në atë vend që e përmen Allahun azze ve xhel.